Valla jo, milazim miku, unë e di që ti ja orë për qef, po kësmete ku kone, masi po bohen razi, edhe motra jote, edhe djali, edhe këta vlaznia jenë këtu, për hajt koftë fjale qikës. Hajt paq, e zhuti, ja vzgodë mi qasin me të mirë. Inshallah, këta tri të rashigur me të mirë. Inshallah, bashkë me të juftë. Inshallah. Për hajt e vla. Edhe ty të kjo për hajt e motra, inshallah, rahatuhën. Ti më zëmë zhitë, bërë e fortë, hajt paq dhe ja. Për hajt e koftë, vla e kunotë. I shohë e ka njëtën e shnetën. Hajrë poqë. Hajrë Allah. Zëtë ja zgotë këtë me qasimet mirë, burra. I shohë dhe me të mirë të rashikohën këtë atritë. Hajde, Abdullah miku. O, hajde, Gjeval miku, hajde, mirë se erë. Ja, po, mirë se u gjetëm. A jo burri forta si jenë? Po, mirë, që shenë ju? Mirë, mi shnash, kom plumë që. Hajde, Gjeval, mirë se erë. Përëmëzi? Mirë se u gjetëm. Mirë, mi shnash. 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 Mirë, mi Mirë sa. Mirë sa. Vezë, Lazim, maro një që tu. Vënera të rritë, Abdullah. Me nërë kofsh. Vëzë gjë majnë miko. Vëllë, Abdullah. Po hindi ka marë burri fortë, mës në le shortë. Po që ka me thonë, mërë mikë, ju a keni punu hisa i veda që shka duta. Pa i pobre, Gjemajl, kem punu ka pak e që ato që a kem mujtë një punu, se imi zvoglu bukur fërte, përsa edhe s'po ka kush, po nuk ju kem da punë, sa kem mujtë. O i shodha me të shnush e me bereqet gjithë. Që ata puna që i keni bon? Kofsh nash. U Abdullah Gjemal, ju si mishtri, qysh pëj duke dhe kemi qasjeri? Asha zotën, milazim me t'ka dzu bëllë mirë, edhe jëmë zatet mikë mirë, e ti bëfsh hajrë, se ki drejt me vetë, ti ki drejt me vetë. Në shola, bradullah, ja vzgozë zëti këtë mizasimet mirë e mehajrë. E këta të rritë, në shola, të rashigurën. Klumë në goja e bëfshajrë. Hajrë pasë. Nera të rritë, Abdullah miku. Me nërë kofshë, mekë. O, basa mi lazim. Folu, Jakob. Edhe ty, nera të rritë, e zëti të rujtë se ti e bëllë sebe për këtë miqasi. U me njerë kërëvshë e Jakob, kismet i shkonë. Une veç fizmetin ja këmë bëllë. Përsa zotin, vërë e Jakob, tam si për pore gjithë shka bëllën. Po për mdo këtë kë miku jam kësi huve, mire ka qëllu. Jo, se ju i një misë për kërë ka ere, kërë ka mese, kërë ka bo që tash hilaf hilaf për i zatë zotit, e ka bo e nga ka nëru fërt, e nga ka zatet dy misë të mirë, e po këti përdore i shkojnë. Vohoj në basaqim, që shë tha dhe basadull, qashtu është. Se apshe që të milazimin. Rafsh po të bëjbi
gjysën e djemve të katunit, po besa edhe qikat e katunit, qka janë, kuj kam si tunë. Shumë i shkujmë për dore. Po dhe po. Ulloj, hale koja, ku për kësë me të vezyut, edhe këta tjetë këna mi martu se dikush du në mu po sebe për këtë punë. Po ju marrë djemë që shini atë e kinja. Mirë, mirë, vatë që avdo në mirë. A pëjnini që të fjallë ju djemë të rinjë? Pëjnim ka pak, doja gjethja që larë. Ves, dine që jini të sigurt, edhe ju. Së kam që dojë, së dojë, dojë, dojë. Sa ta kem, mi lazim mikun. Në ka rahatu, mëte. Po, a? Po, po. Ani, ani. Po, do mi lazim. Ditën e mija. Ditën e mija, e bërë shajrë, për hajrë dhe herë. Shajrë pasë edhe ju, për hajrë. Në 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 marë pasë. Isho Allah me bërë të shikullë. Isho Allah, për hajrë. Ditën e mija. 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 A më nërë të njëri? Po, e dhëmë ka do dhe. A u lëtë atë që ka përcitë? Mirë, mirë. A galim ze? A ju bënë në muhabet, heq atë në shtiri? To anë atë mirë atë zotët. Kemi i vënotë, në muhabet. Pa në kamit në muhabet, pinte, pullë. Kam lërës, pa të litë gjatë qka. He, pa shi që roj bi. Qysh jeni? A jemi? Në mujte? Në mujte? Në mujte? Në mujte? Oh, lëm gjyshja. Nalë të këshyrë me anë ka pru holla, diçka. O, pasha zutin, po diçka na pas ka pru. Që di holije? Në ka një gurabi. Që di holije me dhe të një? Që edhe të një? Që gjyshja? Hej ju pas gjyshja. Hajde. Hajde, djë. Hes, djë, hes, hes, mëna, hes. Lako, pe.